Këngë pas këngë të valzojmë dhe kur mos ndalemi, mos të pushojmë. Pra kjo ishte edhe mesazhi i Xhenit edhe Vullnetit. Këtë e bërëm ne së bashku pra të shtunën e kaluar, nesër një javë, ku valzuam, recituam e kënduam edhe normal edhe u promovuam. Kjo ishte pra ajo maja kryesorja pra për më promovu, trashëgiminë, kulturën, gjitha ato. Bujar, edhe njerë mi mrama dhe mirë seve dhe të kemi posë musa fesh ta është do të prejmë të këna si e jona, ka da dalit hinë edhe në staff pra, vojari me ne këtu, edhe mi leja të pun tjera që i ki, hadi me neve. mi mrama ja ush, alush zdu më bali i bezisëm, po thojmë që ka ka një arsye mija që kam kanë të dhe, ka ka një arsye mija. Arsye mija sepse ne të kemi përcelur në përgjënë hap pas hapi, edhe kemi posë dëshirë sa ma shumë të kemi informata, e si të mos dëgjusit dhe shikusit me posë, me ditë sa ma shumë se qka vëtë ndodhë këtë ditë, se u bërë pra një foltorje e madhe në rete sociale se qka po bëhet në ditë, qka po festohet në ditë, se ne jemi mësu me festu përgjënë ditë në komptare, Bajramin, Tash Kosovën e gjitha ato, mi po kjo kjeti qka kretë e përmjetën e bashkë këtu. Ishte mundëra me thënë që ishte një provë me përull me bëti shka, një provë me bëti shka ndryshe, me festu, më mlau tjena, tu festu di shka, jo me demonstru, me përull me nëzjerë në pah ma shumë artë, kulturë, sport, ato ante buta pa i qui njerëzore dhe jo gjithmonë atë anën tonë që është mund anë luftarake, anë atë luftu mundi për drejtat, etjerë, jo politikë thjeshtë, anë njerëzore tonë, dhe për ma shumë duhet me kënë korrekt me faktin që ashtë hera parë që pak të ne shprehim një formë shumë qytetare, një formë shumë të bukur kulturën tonë, edhe kena mundësin mu përmend për mirë, sepse fatkesisht në shumicën e rasteve nuk ashtë ajo që no, përmendën e për gjana që nuk janë krejtësisht mira.
Normal, pra unë e ceka pak ma herët, së bashku kërë bashkë biseduam pak me Kelnë dhe me Tushin, ku në anën tjetër të rrugës aty ku ishte, pra, këj festival në anën tjetër të rrugës, me vitet të tëra kemi dalë aty, se aty kemi pas caktu në vendin, duke marshuar Karlohanin e të naltë, edhe kemi lyp drejtat, e kemi lyp ato baraziti, gjitha ato që i takoj njerëzimit, me vitet, du me thonë, këjtë kohën edhe është e njoftë ai vend aty, mirë po mu njëjtin vend, është kjo do me thonë shumë interesant. Edhe për ne, edhe për shqiptar, për gjeneratat e reja, sidomos që s'kan ekzistu në atë ku, nuk kanë linde, edhe tash e bojmë fest, na e bojmë, e tregojmë për çka e kemi lyp në ato drejta, për çka e kemi lyp në t'jemi të barabart, t'jemi të lirë. Mu për këtë edhe e treguam pra këtë shtune, trashëgimin, kulturën, gjitha ato arritjet, sukseset tona që kemi e gjitha ato. E kjo është në nisje, hera parë. Normal që shumica nuk e kanë kuptu, nuk e kanë ditë, nuk kanë marë pjesë. Kjo me sigurisht ka orë dhe ty në vesh tondin, sëm ka lemru, sëm ka thijë, sëm ka bua, ato janë këtë senë normal, këtë normal të shqiptarët me thonë. Edhe me pas ditë dhe një vjetë, edhe ose në të këmë e këshur këtë, ato prapë kështonë se këmë pa, ose se këmë ditë, edhe normal që shumica kam qenë të involuar aty. Mi po ka pas njërës tjetë që kanë dorë dështirë me involumu, nuk kam ujtë marë dhe aty. Tash, unë i kisha pas dëshirë me ditë, se kjo nuk ndale të su, kjo është hera parë. Kjo është fillimi, është vetëm fillimi, po mund ta filloj, kisha dashur me një koment shkurt për atë që thati për puna shqiptarë që janë njoftuar. M'lën ti theksoj gjithë në gjuhëve që kjo nuk është dasëm ku njerëz thien krye për emër. Nuk janë të ftuar njerëz ndosëm, janë të ftuar njerëz në një mbledhje, një manifestim, një fest hapun. Dhe është e vërtetë që shumë kush ka prit me u ftuar krye për emër. Do kisha pas shumë qef me iftu njërës krye për emër, po ka 25.000 shqiptarë këtu dhe 25.000, sikur 25.000 numra telefonit me ira, nuk del viti. Nuk ima neve me më. Por t'jem korrekt nga ana jonë si organizator, të gjitha shoqatat shqiptare, qendrat kulturore, xhami pa xhami, kisha, xhami, sinagoga, të tana ku ka grumullime shqiptare, kryetart janë informu, me shkrim. Janë informu dhe normal informacioni, madhera shpërndahet mrena linjet. Në Facebook, në internet, mrena mundësive, kena bom lajmërimin duhun. Mirë po informacioni, është një gjë që informacioni nuk është kurri mjaftushëm, ka gjithmonë mundësi i promirë. Por një gjë që vlen me theksu, e kena shumë të fështirë na me njoftu tanë njërës të krye për emër, na kena shumë miqë të dashamirë të tanë bashkë, por kjo a ka një panajiri hapun, një manifestim hapun. Edhe prandaj na duan edhe rallës tjetër, por theksoj prap do njoftojmë një ajtë në mënyrë edhe ma shumë, edhe ma heret, por nuk besoj se ne ma tepër mund t'i motivojmë shqiptarët me i thanë që hajde delni. Ashtu. Por kjo nuk është festa e bujarit ose e lushit ose e kelcës, është festa jonë. Domthon kush don me dal. Edhe këtu janë të tanë të ftuar. Nuk ke nevojë për ftesë personale për marrë, këtu janë të tanë të ftuar. Për sa i përket iniciativës, është pa dyshim hera parë, dëshira është që kemë kanë me vazhduar me u bën një traditë. Mundë me thonë që masi ka kalu kjo hera pare, kena dhe ma kolejmë dhe ne me nxjerrat rezultatet tona se si mund të bëjnë gjanat edhe ma mirë, edhe ku mund të kërkojnë ndihmë. Pa dyshim keni mund ka qëllu më njofë me shumë njerëz cilët kanë kontribu në mënyrë fantastike, dhe mundë me theksu që këtë rall përveç jush Radio Lilindje edhe shumë tjerë si puna në grupin tuj që ju jeni historik, kontribuoni historikisht. Po më bëhet qefi që aty kena pas njerëz që kanë ardhur edhe nga qytete të tjera të Norvegjisë me kontribu. Edhe kjo është një gjë për mua, po këtë gjë e re. Domethënë difton që ka janë edhe disa tri shqiptarë tri që kanë qef më fut në ato në vazhdën e këtyre gjanave. Por po dyshim që na kena nevojë për më shumë krah. Jena në fazën që edhe për mend kena nevojë, por kena nevojë më shumë për krah. Sepse ne nuk jena të bëktu Eurovision
jena du bën një diçka kombëtare relativisht modeste dhe pjesa më e madhe e problemeve tona janë probleme praktike. Duhet njerëz me vu tendat, duhet njerëz me vu skenën, duhet njerëz me për ushqimin, duhet njerëz me për flamujt, duhet njerëz don vim të problemet praktike, duhet dikush më marrë me mysafirt, duhet dikush me filmu, dikush duhet me të bëj streaming Facebook, domthonë ana praktike ka padyshim nevojë për përgjigje. Normal, për ato edhe biseduam pak më herët pak me Kelna dhe me Tushin ku në thëmë se qysh nesër fillon pregatitja për vitin tjetër. E mora kështu do me thonë që thasht të inspiroj pak njerës që pse jo. Mundet dikush që e ka një ide për shambull që ka pas dëshime realizu në këtë dit ose me promovu vetë vetën ose fëmijën e këngën e grupin e shoqatën e gjitha ato rjetin është mundësia pra që të angazhot mbu prej nesër. Po dyshim, ata mund në profilin të në publik Bujar Shala mundën e më kontaktu, unë mund të mbledhi tanat informacion dhe po dyshim është dëshira që me bojnë gjatë ti dhe vitit tjetër dhe gjithë informacioni që mund të bojnë këtë ditë mu bo dhe ma mirë se herën e kalume është i mirë se ardhën. Nërkohë që unë gjaj rastin me ato që janë angazhu këtë rallë, po e filloj që është të speakera që kina pasë, moderatorja Mira Ferra, të ju Radio Rilindja, të grupi i valleve Shqiponjat nga Shina, nga Tereza, falemnerës kretë grupit me gjithë mësusat, me nxanca, me Enverin, kryetarin e shoqatës, falemnerës korit për i Dramenit që jardhen, falemnerës edhe atyne që pranunën me dalë me fol aty, falemnerës atyne biznesmenve shqiptarë që kanë investu, kontribu me firmen e Gjevdet Kadris, këtu në vlezënve Gashi, Ilir Daci, vlezënit Kaloshi, këto të në Suedi, ato të Suedis, Balkan Buden, Adriatic Leaf, që në kanë pështetë po rezerva, dhe edhe shumë tjerë, po dyshim, po dyshim mandin teknik. Mandin e kemi teknik, mandin e vizionin. Mandi u ba edhe me skin, edhe me za, edhe kështu që edhe në DJ edhe tana, domthon çdo do që kishte Mandi ana tek edhe elektricist. Po dyshim falemnderes edhe Mandi, domthon këtu nuk ka qëllimi me përjashtu kënd për thjesht që mund t'i harroj, por të tani janë dhe ajo që ka shumë rëndësi, më thon ky organizim ka qenë totalisht një organizim shqiptar, ne der edhe rojet se kurit as ikishin aty na që u shqiptar, domthon krejt ke kjo shqiptar, edhe kjo është gjëja më e bukur, sidomos ata dy djem ata dy tri, dhe me thonë Ari Bajgora edhe ajo vajza që këndu në anglisht Gjara, Altina, dhe me thonë kjo e tregot aty tregot e gjerata re veç në dryshë po me ndorë edhe dhorë zoti që ata me më ndorë, atëherë ne veç rime dhe këshyrim se qka po bëtë se dalin kret senat vizuale, dalin gjerat kret tjera që nësë kemi gërmua shumë, këta e në ata që gërmojnë shumë. Ja, jo në përqenë neve shumë. E po mirë, Bujar, kjo, du më thonë, qysh nesën fillon pregatitja për vitin tjetër, është shumë e rëndësi, pra me ditë gjithë, se për me pregatit këto, normal, qa është ma e vleshme, është për ata shqiptarë që janë në Norvegji, ose në Skandinavi. Se është shumë letë me morë një grupë prej Shqipërisë, prej Kosovës, prej Maqedonisë, një kaktarë. Ajo është e pagun parë, më vjenë kënonë edhe aje krynat obligimin e vetë. Mirë, po nuk është ajo trashëgim, nuk është ajo kulturë. Ajo është një lojë koncerti. Kur na vetë pibojmë, se andet është shumë ma mirë, është produksioni i jutë, produksioni ti vendit. Pse ne punojmë këtu, jetojmë këtu, kemi dhe me thonë shoqërim këtu, edhe norvegjezët dhe shqiptarët gjithë atyre. Edhe tash kur i ftojmë ne atë me mburje të madhe, hajde këtë ditë se do të kalojmë bukur, edhe ai vjen aty dhe shet atë wow. Ai këtu janë këtu Norvegji, thotë normal që janë këtu Norvegji. Që mos ti marr pjatë se është shumë lehtë. Me e kena menduar këtë gjë, më i marr për atë po dyshim që është një mundësi, por ajo që ka rëndësi në këtë organizim është që ne shqiptarët këtu ça mundena me bë. Ne ça mundena me bë. Edhe ajo është kryesorja, është më i dhan një farë arsye të shqiptarëve që jetojnë këtu, po angazhojo se edhe ne mundena me kriju diçka vet. Me forcat tona, në formën amatore, sidoqoftë, por
është një diçka. Normal, normal. Ajo është ajo për shkakun që e bën atë ditë bukur. Me këtë ditë me siguri se vazhdojnë edhe tradita tjera. I kemi festat kombëtare të flamurit të pavarësisë Kosovës, festat mandena fetare, bajram e vit i ri e gjitha ato. E këto kjo lidhet me njëra tjetrën edhe kështu që pastaj ka marr kohë që s'ka më pas nevojë për informacion. Ata e din vet. Se vjen kjo ditë edhe do të dalim edhe do të bëjmë. Koha ishte me të vërtet në atë mëngjes pak e vrashtë, shije, gjitha ato e keqe edhe tha bujari Zoti o me neve edhe një maj ishte me neve. Edhe u bë koha mirë. Dullëm aty. Zoti ka kenë gjithmonë në Shqiptarë. Gjithmonë me Shqiptarë. Ka kenë gjithmonë në Shqiptarë. Si a fërdita zoja që thot ato shkronjat, për shembull është alfabeti i shkronjave. Që është sanskritishtja, shumë për thoma ato, se shumë ka shkronje, kishkur ma e shku, diçka kësha thonë. Është simbole, gjua simboleve, dhe me thonë, është sot gjua shkrimit. Për para që i kam bo, se s'kan mujtë me shkujtë anë e bendë në cene ndryshme, po i kam bo me simbole. E kjo për shabu për ato lidhët nga me neve, që jemi aty me Zotin, ka da dalje dhe ja, e arritëm këto. Bujar, soj përket normal që ki kontaktu gjithë dhe ki besedu me gjithë, mirë po ka për shembull edhe njerëz që të kanë premtu deri në ditën e fundit që do të jenë do të bëjnë gjithë ato edhe kjo është shumë interesant për shembull që një 5 orë para se më ndodh këtë kjo thonë që s'munë marr për shembull ose s'munë me prodhu diçka ose s'munë me bë diçka. Po dyshim që fatkeqësisht ka ndodhur kjo gjë. Kena pas situata të tilla. Unë zgjalli më tepër me thonë atë që njerëz në situata të tilla diftojnë vetin, edhe diftojnë se kush janë me të vërtetë. Përmend që ka shumë që kanë premtu, por ato që nuk i kanë majtë, ato që i kanë premtu, premtimi nuk i kanë dhënë bujarit, po ja kanë dhënë ditë shqiptare, e cila u realizu. Ato që ato duhet me kuptu tash, më po dash me dhënë emna, ashtë që ato kanë bë gabimin më të madh, sepse në momentin e dytë, kur do jetë kjo mundësi, ato nuk do jetë pjesë më kësaj, sepse ato, dhe më ne, ashtë si puna asaj, ne kena nevoj kur jena në fillime tona, mandi kur i kena dhënë zgjidhje, kur i kena dhënë zgjidhje problemit, është shumë kolloj mandena me bë shok e miq e dashamirë. Tash kena nevojë. Ne kur e bëmë ditën shqiptare për herë të parë kishim nevojë. Tash kur bëhet herën e dytë, diun ku më e marr ushqimin, jo ku më shku me ble. Kur të jetë puna me bëj diçka tjetër, duhet edhe shumë gjëra të tjera, Kështu që mund vjen keq për ata shqiptarë që kanë thënë që doin më ndihmu edhe nuk kanë pas mundësi të ndihmu, sepse me jehonin që ka marrë ditë shqiptare dhe kur të jetë edhe më mall vitin tjetër, atëherë ndoshta ata kanë bëdash me kontribu, por ka mjaftueshëm shqiptar që dojmë në kontribu dhe nuk bëhet se kena nevojë për ndihmën e tyre. Se kena mjaftueshëm mjaftueshëm mjet edhe kapital për realizuar këtë gjë. Megjithëse ka pas musafirët prej Suedis edhe normal kur vjen për Moldes edhe për Olisund është si më ardhur për Suedis, çaj është larg ajo që ka pas edhe njerëz për Suedis sepse ka është duk shumë interesant. Për ato edhe kanë marrë rrugën për shkakun për marrë këtë ditë që më ju tregu aty në Suedi atje 56,000, 70,000 disa janë që mund të realizohet kjo për shembull edhe në Malmë edhe në Göteborg ose ndikun tjetër, mirë po në këtë Oston e vogël po ndodhin këtu. E kundërta është që ka pas njerëz kategorikisht që s'dojnë me marr pjesë, s'dojnë me ardh, nuk dojnë me ni, edhe vinë edhe kontribuojnë më shumë ti. Edhe kjo është interesant. Për shembull, vinë edhe kontribuojnë më shumë ti apo thjesht vinë? Vinë edhe jo, po vinë edhe kontribuojnë. Për shembull, se ka njerëz për shembull që s'du më ardh, nuk më intereson krejt këto, sa edhe normal që se zemër. Kjo është zemër. Pjesa e parë ka qenë teatër. Kjo është zemër, është ndjenja, jo ndonjë ndjenjë për shembull që sidomos shqiptari ku ato ndjenja kur është puna deri te çato i kanë na, si të shohim atë flamurin, si del përpara, pa parasysh çka do të thonë, a o boks, a futboll, a diçka do të thonë, na aty jemi. Ajo është e mirë. Ajo që mundem të them që i ka është më së vërtetë, por më sa rrose pjesa më e madhe e shqiptarëve që kanë kontribuar çfarë do lloj janë pjesa dy në shqiptarëve që si i thojmë në Shkodër fjalë të shumta, janë fukarallëk, ata thjesht kanë bërë punën e tyre. Domthon janë njerëz si
një herë i ke thënë kena nevojë për një email dhe kanë hap gojën, kanë thënë po bëj çfarë mundëna me kontribuim, mëna ashtu. Ndërkohë që pjesa më e madhe aty në që s'kan kontribuojnë, janë që kanë premtuar shumë do të ndihmojë, do baj këtë, do baj këtë, edhe na thojmë Shkodër fjalët e mira. E gurt strajc. E gurt strajc. Edhe kur vjen puna kjo është, domethënë ata që kanë kontribuan tamam, tamam ata njerëz që domethënë e kanë bërë sepse e ndin një gjë të tillë. E ndin një gjë të tillë dhe un jam me shumë kënaqësi mundë me thënë që un kam takuar për aty në kontribuzve. Të cilët më habiten pozitivisht që më kanë thënë bujar ta kishim ditë se do u bëte kështu, por na kishim kontribuar më shumë. E, po mirë. Ai tha mua mos u mërzit, tha mua se kena me pas mundësi tjetër. Kena me pas mundësi tjetër, ka me kanë, por është punë vullnetare, po dyshim është një punë e cila domthon dikush duhet më e fillu, por nuk bëhet vetëm, duhet një ushtri për këtë punë. Është pa mujtur më bë vetëm. Sidomos kur është vullnetari. Ajo është shumë azor për shkak se kur e bën komercialin. Normal se ashtu kot nuk thojnë po po nuk hyj pas hoxha minore. Tash ne duhet me jo vetëm me hyj minore, por ne duhet me ndërtu xhamin po parë. Dhe kjo është ajo që na ka për mendimin tek kanë një ndër gjërat më të bukura këtu rall, që çdo gjë funksionoi. Çdo gjë shkoi si duhet. Bashkia Oslos shkoi okay. Policia as nuk u duk aty. As nuk erdhas me kontrollu nuk atë. Doan rojet funksionojnë çdo gjë mirë, doan shumë mirë si takuva ditë, më thonën bujara hera pas që shohim shqiptarët, nuk e dishim që ju ishit kështu. Ne kujtoheshim se ju ishit vetëm ashtu. Si televizor. Si televizor, kështu që i thamun nejna kështu, nejna ne kemi pasur, nejna si tan tjerë. Nejna njerëz normal. Edhe komikën shumë interesante me pa zhvillimet, por të paktën kena fillu diçka. Diçka ka fillu. Edhe pritshmëria është që me vazhdu këtë gjë. Mirë, ata që morën pjesë aty, ishin në ato tenda, dhe me thonë ato qadra, rjetë ndryshme, shoqata ndryshme që ishë përmenda pak me jetë, është ajo normalja, për shembull që ditën tjetër, ose në mas 2-3 ditëve, thirin edhe falemderojnë, që kanë galu bukur, kanë din njën të knaqën, iPad e këto telefonatë. Po, kam pas, po dyshim prej të tanë të ftumëve, kam pas kontakte, që ku janë mirë njohës e lefele ndërus që jo dhanë mundësia, edhe unë po ashtu jam edhe aty në falenderu si zgjedhën më ardhë me në mbështetë edhe në ndërune me pjesë marrën e tyne. Për të tana palë të përfshimin këtë organizim mundet me thonë ka kanë një si tip takimit i parë ku kena pas ato së më thonë pas sigurit tona, sepse është hera parë që ju batë një gjatë tjilë. Për shumë një ndër pytje që nëna bashin të fillu qysh të dogana edhe policia, por edhe këto njerës që ju nuk kam ftu, sa njerës vinë. Sa njerëz kanë me kënd, edhe është një përgjigje që unë nuk mund ta dish. Por unë mundem me të thënë që aty atë ditë të paktën nga numri pjatave që ne kena shpërndar, kena shpërndar mi 700 pjata. Ndryshme me ushqim, plus nga suvenire që kanë kënd me mia. Domethënë që aty ka kënd një numër herë tjetër kur bëhet urë di që aty nuk bëhet fjalë për 10 vet, 20 vet, po bëhet fjalë për qindra vet që kanë kënd aty. Dhe po dyshim ata kanë marrë, kanë njoftu, janë shumë falendërues edhe janë kanë shpreh gatishmërinë me marr pjesë prap në rastin tjetër. Ajo që ka shumë rëndësi për mua me theksu te ju sonte është se organizimi që u bë çtundën e kaluame ishte te një pjesë e sheshit që është pak a shumë një treta ose një katërta e sheshit. Ne me qira kena pas edhe 4 herat si përfaqe. Do me thonë, në qofë se na kena dëshirë edhe mundësi, ne kena krejtësisht mujtën me mush krejt sheshin. Nga National Teatri deri te Sturtinget e Parlamenti. Mundësia me bo këtë organizim 4 fish matë malë praktikisht ekziston, a jena të zot ne me mush, me qadra, me aktivitete, se duan, aja është qëllimi që të ketë lëvizja. Kur përmendë e suvenirat, edhe se shumë u panë aty me fanela të bardha që ishin me flamurë dhe me kumëtare dhe norvegjes, a ishte edhe kjo pjesë e suvenirit, se shumica i kishin ato, ta shumë nuk disha i kishin bleja, ku i kishin marra, po? Ato kanë kënë falas, të shpërndam, janë suvenirë që unë i kam marrë për Shqipnijet, për ositu në në Shkodër, tana, aja që mundë me thanë është që i shpresaj të mësojmë pak për kësaj rastit, sepse aja që i ka nëllë, është që suvenirët atë ishin më shpërnda, por fatkecish kishte shumë shqiptarë që nga tonë pa flasë, se norvegjes vishin mërë që një
Mershin 4, 5, 7, 10, tashti unë i thosh, ku i takosh, edhe të ishisha, po këtu nuk ashtë zara, mu vesh, ma të marrësha të keqe. Këtu nuk jo ardhë mu vesh, ti jemi tesha vesh e duar, nuk jo ardhë mu vesh këtu. Kja është një diçka simbolike që i keme e majtë për lezet. Mirë po, ajo shqipi, ajo dëshira që merë, tjenë merë, por okej, hajde, edhe ne kena nëzjerë mësimin tonë, se si noshta vitin tjetër, kur bëhet gjëja të tillë, do jetë një formë organizimi shumë e thjeshtë, ku çdo person mund të marrë maksimumi një. Maksimumi një, ka që thjeshtë. Se aty ka pas mi, 1000 bluza, ka pas mi, 1000 kapele, ka pas mi, 1000 varë së qelësash. Dhe ato janë zhduk për punë një orët e gjysë të tana. Dhe kanë marrë shumë norvegjez, pa dyshim, por fatkeqësisht ato që kanë marrë më të mëdha kanë kënë shqiptarë që merrshin ka 7-8. Normal. Dhe është, unë tham pak me këtu, kja është një keqardhe nga në eme, sepse, okej, dakord të janë ato, por ne nuk kena dalë me vesh shqiptarë, ne kena dalë me... Po normal, ajo është gjoj suveniri, dhe me thonë, e merë një e vesh, ose një qelës, ose një diçka, dhe me ato e tregonë, përshka më që e ki diçka. Biseduam shumë maheret edhe për me dalë me vesh e kumëtari. Me anë njerëz me një simbol diçka të veshjes kombëtare ose komplet ose diçka tjetër. So përgjigjen me këtë. Janë përgjigj shumë. Mundem të them që personi i parë që ka me veshje kombëtare është Adlle Belegu prej Drammenit. Unë nuk e kam njoftë atë djalë. Unë e takova aty rastisht herën e parë. Edhe ku e pyeta çfarë është kja veshje, tham. Çfarë tha Bujar, tha është se ishte me fustanell. Adleu i Kosovës. Edhe i tha unë, ti me fustanell, i tha unë, qa dënë me këtë veshin, se unë jam vetë për veti për veriut, edhe veriut nuk ka fustanell. Tha Bujar, tha është veshja, tha kombëtare qamrista. Edhe ai ka këndë më ha një figurë, për mendimin të mjë dhe figurat më të bukra që kena pasat u atë ditë. Po ashtu shumë vetë bashin fotografi ma të dhënë. Por kena pasë edhe tjerë, aty kena pasë edhe Gazin, Gazmenin me veshën e Drenic, plus edhe atë Flamoj, edhe kena pasë disa, por unë po e them kush ishte i pari që i ardhin shesh, i pari që i ardhin shesh, me veshë e kombëtare edhe me flamurët më ndorë, ka kena dhe Belegu, edhe po ashtë edhe në Facebook më ndë një fotografi që kështë kena me trohën të banë, edhe shumë interesante, me pa një shqiptarë me veshë e kombëtare, me flamurë, të hinë në tren, ashtë një diçka, po janë përgjigj shumë ka pash me qeleshe, me plisa, dhe kam bizotru një gjyrë kuqezin në shumicën e veshjeve të njerëzve të ardhën, por kjo me veshje kombëtare mundem të them që si herë e parë ka kanë e mirë realizume. Normal, kur i përmendet, dhe me thonë, gjithë kanë qenë shqiptarë, rojet, teknika, muzika, duhet me përmendet që ka posë shqiptarë dhe që i kanë bu ato banerat, edhe ata e në shqiptarë. Po dyshim. Edhe ata që kanë bu banerin, e dizajnin, e gjithë ato, edhe ata, dhe me thonë, se cili detalë që i keni po aty, nuk është bleve që është porosit, po është gjetë firma që punon shqiptari ose është shqiptari dhe është porosit edhe është maru atje, për shkak që këtë këto me konë të lidhë në njëri me tjetërin që kjo e ka një loj mesajë, për shkak që kjo lidhje që bëhet, kjo rjetë që bëhet ka dalë, si Marimonga, Spider-Mani, për shkak që se dini shkak që është, atëre e bënd këtë rjetin ka dalë edhe lidhen aty ata gjithë. Edhe pastaj kur bëhet herën tjetër për diçka, pa e mdojt asha e rjeti sa është i fort edhe sa është i gjonë edhe sa mund është mesne për ato. Kjo është ajë mesajë që është i asoj ditës të madhe dhe më tonë shqiptari, që është realizu e pastaj kjo rjeti tash veç fillon duke hu zgjonu edhe duke hu forcu. Ma me menja që i thash bukër shto, ha? Ti gjithmonë dhe bukër, pa është mase e vërtet edhe të banë për me shumë mirë banë, dhe binë, falem nërës, unë u habita kur fola me të në telefon për jetë parë, unë kujtova se i kishte ardhë tu, për kur tha, o, Bujar, tha, unë jam i lidhë, unë tu tha, unë më falë të se si e flasë Shqipën, pa e flitë Shqipën në njërë perfekte. Edhe banë, është shumë interesante, njerës të lidhë unë këtu, që kontribojnë për një gjatë tjilë, edhe nërkohë që nuk ka shkollaj mi bakte gjana, ma ne janë gjana që edhe kushtojnë, edhe dojnë për kushtim, kështë që pa dushim falem në erës të tanëve, edhe ke kam harru
më falin, por po dyshojmë janë tanë që kanë kontribu. Edhe një gjë që nuk mundem më ndaj pa thënë, që na kena pas japonez aty. E çfarë do të shamë të pyet? Se për media unë pak më përmend më herët kanë pas normal mediat lokale e gjitha ato. Mirpo kanë është shumë interesante se kemi pas edhe media të huaja. Çfarë është interesant? Kanë kanë japonez dhe kinez, edhe shumë interesante ato më patën kontaktu mu që edhe më thanë që dona me marr pjesë, a kena drejtë? Edhe unë normal i thash me gjithë shef. Do merrni do ta filmoni, as filmu edhe as çun në Japoni dhe më bukur është kur ata provoshin me ksy vallët tona kombëtare. I kapnin edhe hapat. Keqë se i kapën hapat kollaj. edhe shumë interesante, po gjaja më e bukur kanë ulë mbrapa se ata kanë marrë shumë kapele shqiptare. Po. Edhe te stacioni i trenit, mani kur kanë dashur me vazhdu ultimin e tyne, stacioni i trenit ose ishte i mushur me japoneze, kineze me kapele shqiptare. Ai ka kanë fantastike. Domethënë ka kanë po unë thash, unë vi nga Shqipëria, i thash edhe miqësia komunistave shqiptar me kinezët, ka kanë historike. U bashku me Lenë Oslo. U bashku. Po ka kanë shumë interesant. Kena pas shumë norvegjez aty që edhe ata kanë provuar me ksy me ne. Edhe ishte domethënë mundem të thonë që ka kanë përmend një festë e bukur, ka kanë një festë përmend e bukur. Ka qenë bukur se gjithë të kanë një vetën mirë, gjithë të kanë një vetën të burën aty, kur i shiqoj që për shembull fëmijë e grua, fëmijë gjithë ata e burrat, ishte këtë me buzëqeshje, ishte këtë me knaqësi, jo me rola e të dhunshme, mirë, por këtë me buzëqeshje, me knaqësi, tu foni unë tjetër, tu e pa një tjetër edhe tu mbur, po duket si shqiponja veç që nuk fluturojnë pi aty lezetit të madh. Kjo është ajo knaqësia jo për shembull që kemi pritur me vite të tëra, edhe më në fund prej këtë atyre sakrificave, për këtë atyre sfidave me vjeta, për shembull tunajt ngjyrbetë tu mundu me bot me tregu që na jena ndryshe se që po mendoni ju, për shembull edhe për arim ka dorë atë qëllimin që po më parasysh gjithë, në secilin komunitet në bot, për shembull secilin kom në bot go e mira dhe e keqa, ajo është ajo gjithë komë qenë edhe normal që po neve shumë në kam pas qitë me një anë atje dhe po më parasysh munësh me konë, për shembull me pas me shpik një ilaç për kancerin ose një medicin të madhe prap kur ti tregon çaje kush je, fillon ajo procedura qysh tek çka e ku. E kështu që me këto e tregojmë ne, edhe normal që kur vinë në breakdate-in ton tash e kanë po pak e kanë marrë këtë ndryshe atë mendimin për shqiptar. Është vërtet se kena pas, mundem me thënë që kena pas shumë gjëra kundra, domethënë detaje që tash nuk ka rëndësi, por fakti që u realizu, por nuk ka kanë lehtë. Kena pas një emër i cili në këtë rast nuk ka kanë favorin ton. Dhe fakti që ne tash e kena thy kët akullin këtë të keqen, tash do më thonë ja kena hap rrugën vetit që këtë gjanë në mundëna me ba rutin tradit. E po ja, këto janë. Kjela ka ndë një pyetje diçka interesant? Po, unë e kam një pyetje që me sigurim bujarit ja kanë thëmë, po kisha qef të thoi këtu drejt për drejt për ta dëgjuar ata që kishen. Bujar, mam kam pyetur shumë pse gjitha jo dit gjithë fjalimet që mbajten ishin në norvegjisht. Kjo është një gjë që edhe mua më kanë pyet, por përgjigjja shumë e thjeshtë. Na jetojmë a dita shqiptare në Norvegji. Do t'i ftojmë norvegjezët se kush jena na. Edhe nëse norvegjezët dojnë me na njoft ne duhet me fol në gjuhën e tyre. E thonë kja është folë edhe Shqipë, janë folë disa fjallë Shqipë, janë folë edhe një pjesë e fjallimeve Shqipë prej disave. Nuk është se ka kenë enalume me folë Shqipë, por ka shumë rëndësi që dita Shqiptare është dita jonë, të pak të në kështu si ush konceptu, si e kena konceptuna, është dita jonë që ne ti diftojmë norvegjeve se kush jena na. Ne nuk kena nevoj me i diftu veti se kush jena. Ate i thosha dhe në kërndashim dhe suvenir. Shumë, okej, okay, mi adhane shqiptarve flamurin, po unë jam i bindun që nuk ka familje shqiptarve që se ka flamurin të shpia. Nuk kanë met shqiptarve për një flamur ekstra që i ban 2 euro, 3 euro. Po ku ka gjë më të bukur se sa kur vjen një norvegjez dhe thotë duam të marr flamurin shqiptar si suvenir. Dhe prandaj na ishte kryesore që u fol norvegjisht dhe besoj ka me vazhdu kjo gjë përderisa dita shqiptare bëhet në Norvegji. Dhe kjo s'do të thonë që s'do kena me fol shqip. Por
ka shumë rëndësi për mua që ta kuptojnë që audienca këtu nuk janë vetëm shqiptarët. Ne jemi ato që do paraqesim veten. Dhe për, duhet ta kuptojnë norvegjisht, atëherë ne duhet të flasim norvegjisht. Nuk mundi bëjmë norvegjisht me mësuar shqip vetë për ditën shqiptare. Kështu që është sa më mallë të bëhet dita shqiptare, aq më mirë është në interesin tonë dhe dita shqiptare bëhet e madhe të fol norvegjisht në Norvegji. Po harru shqipen, me fol edhe shqip. Por ka rëndësi që mesazhi jonë më unin në ato vesh cilë në hapin dyrë. Dhe kjo është arsye. Edhe një gjë që mundem me thënë, që më kanë ardhur shumë pyetje lidhe me flamurin. Po. Pse nuk ka kanë flamuri Kosovës edhe jena tjetër, dhe për këtë mundem me thënë në formë shumë kategorike. Dita shqiptarëve lidhet vetëm me simbolet kombëtare. Simbolet kombëtare tona flamuri jonë. Në qoftë se në ditën kombëtare të shqiptarëve do të ketë flamur të tjerë përveç flamurit shqiptar, atëherë mund të ketë flamur Kosovës, mund të ketë Maqedonisë, mund të ketë Serbisë, mund të ketë Malitzi, mund të ketë Greqisë, kudo ku ka shqiptar. Doan, ne nuk festojmë ditën ku ka shqiptar. Na festojmë ditën e shqiptarëve. Dhe me aq sa di un, dhe ndjenin teme, shqiptarët kanë vetëm një simbol kombëtar. Simboli shtetëror është diçka tjetër. Ambasada Kosovës kur vjen pa dyshim ka flamurin e vet, ambasadori i Maqedonisë pa dyshim flamurin e vet, por dita shqiptare e organizuar nga ne janë simbolet tona. Kjo nuk do të thonë që nuk lejohen flamurit e tjerë, por ka rëndësi një gjë e tillë që të dita shqiptare prandaj ishte vetëm flamuri shqiptar dhe flamuri norvegjez. Thjesht një saktësim kjo. Në pyetje këtu si thamë pra veç nesër fillon përgatitja për vitin tjetër, është të përshëndetje të mirë edhe të uron suksese dhe thotë shumë mirë ka rjedhë kjo punë, por nga kjo vretja e ti për shkak për herën tjetër, për vitin tjetër, të ketë më shumë strehimore, do të thotë çadra, do të ketë për çdo organizat që ekziston, normal që mos mënet tri organizata me një çadër, të ketë më shumë suvenire shqiptare, hapësir edhe për më shumë ushqim tradicional, për ndryshe ka qenë shumë bukur kjo deri tash e tëra. Kjo është domethënë nisja për vitin tjetër. Shumë idet, këto janë idet e reja për vitin e dytë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Çoda e qesëm këtë kalohonin. Dhe të mushim krejt aty. Edhe mundet me kohën edhe çadra ku që zi. Po dyshim, ajo që është gjaja më e mirë si është kreativiteti që i vën kufit. Ama ka shumë rëndësi me thonë që ne do na më bësh shumë gjëra, por mos harroni se duhen krah. Unë po ju them kaq, nëse dikush do nevojë një çadër ku qezia aty me flamur, po ja them un ta vënë, ama ta bëjnë vetë edhe ta vënë, vendin e garantoj unë. Por domthon po vita që duhen krah. Unë ju ajaj vendin që ju më mush kalohanin me çadra ku qezi, po të paktën bani vetë çadrat. Merrni çadrat, ajo është rëndësi. Do merrni çadrat se vendi po ja gjajm. Po dyshim, domthon qëllimi jonë është na më pas sa më të mallë, sa më gjithë përshirëse. E po, kemi përshamë normal që pysin edhe kun bet besa për flamurin 2 euro, sa flituron që nisët mirë programi, mbetën vetëm Si lopat. Aty të përsa i përket suvenirëve, aty ka pas flamuj, ka pas silo lopsa, ka pas varse qelsash, kapele, ka pas bluza, bëzulyk, ka pas shumë gjana. Cilat janë shpërdan një fëmijë. Janë thith. Se u ikën ko rekord. Ikën ko rekord edhe është një diçka që shpresojmë që herë tjetër të paktën mos të ikën aq shpejt. E po ja, këto janë veç nisja e përgatitjes për vitin tjetër, shumë rëndësi të di ma shumë shka bëdojmë pra. Veç duhet me di që një për njerin është, një suvenir për një. Një për një, kja është i gjasë. Dytë të ndush me ble.
Jo, nuk është me bler, nuk do na mësh. Thjesht është një për një. Po, thjesht një për një. Nuk duhet ketë edhe kaq shumë llojshmëri sa ta donin nga një për secilin, në Brazilikë stilo lapse varse që le kapele bluze. Ose bjeri vetë, suvenir ato dhe shpërdoj. Po, edhe një diçka që mundem të thon, është që na kena pas mysafir për Shqipërinë për sa i përket turizmit, që kanë ardhur me bar reklam nga grupi Balfin, edhe ata bisedat e mia me ta kishte shumë interesim për shtëpi pushimit në Shqipëri. Po. Edhe kjo është një gjë shumë e mirë. Shpresojmë që herë tjetër të kena përfaqësues edhe nga shteti, edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, edhe nga Maqedonia, të ken mundësinë më ardh në organizimin ton. Dhe ky organizim të bëhet më i kompletuar, se është diçka më bëhet më kuptim plot kur ke pjesëmarrjen edhe shteteve ku na zyrtarët shteteve ku na jena kena pjesën më të madhe të vullnetit. Okej, pyetja fundit është vitin tjetër, a do të jetë njëtën dot apo ndryshojnë dot? Jo, kam thënë edhe herë tjetër, da data me 8 shtator ishte një datë e rastishme sepse atëherë ishte lirshëm. Kur rrimë ndaj mrapa për efekt kohor edhe koha përgatitjes, a di se ndoshta data 8 shtator nuk ka një datë keqe. Ndoshta mund të ishte që çdo vit kena vend paktën kena një vit kohë, sepse nëse vendosim që do na më e bën maj ose në prill, zvogëlohet koha. Madej, me të vërtet thonë se me informu. Madej thonë se me informu. Kështu që, ajo që është për momentin, është që unë kam bërë një rezervim që si do që tjetë puna, njëta datë, vitin tjetë rezervume. Madej na, se cilë datë vendosim, sepse kjo varet edhe kur ka data lirshëm, në bashkinë, ose kur ambiente është lirshëm, por data të shtator, një datë krejtë rastishme. Edhe kohën venon se gjithë janë kthyer prej pushimeve, shkollat kanë filluar. Ja, edhe koha mund të jetë prapë domthonë jam, mund të jetë kohë mirë, mund të jetë se alternativa do të jetë më bën maj. Në fund majit, po është një periudhë me shumë aktivitete që nuk është kollaj me gjithë ambient lirshëm. Kështu që nuk e di, ndoshta mund të jetë prapë te shtatori vitin tjetër. E pra ja. Sa që do jetë dita shqiptare. Me rëndësi është që do të jetë dita shqiptare, më thonë një vit kemi kohë, një vit prej nesër fillojnë përgatitjet, prej nesër fillojnë interesimet, ata që kanë dëshirë. Kemi filluar regjistrimet për ato. Filloni, jepni idejat, bashkan gjithëni, merruni me këtë projekt për shembull, edhe keni kohë, edhe me mendu, me vizatu, me kriju. Kështu që kur vjen ajo kohë për shembull, atë ditë është ia aty te vendi, normal që është krasia më e madhe. Kur jemi së bashku aty edhe del diçka më e re si këtë vit për shembull që kemi mësuar për disa të ri që këndojnë ose disa që kanë doktoru ose kanë bërë doktor grada e punojnë në sektorë ndryshme, vitin tjetër më siguri vijnë disa të tjerë që si kemi ditë kush janë edhe e promovojnë vetë vetën. Po dyshim. E kjo ishte krasi me të vërtetë bujar, ne ishim së bashku aty dhe e bërëm këtë së bashku duke u kënaqë, kështu që me siguri vitin tjetër prapë do të jemi aty normal edhe do të ndihmojmë më shumë se që kemi duke këtë herën që kemi pasë për që herën e parë. Edhe ne të rëjmë suksese normal, sepse tash dushme pregatit për diçka tjetër, si do mos për vitin tjetër ti ki dy sene, dita shqipsarve edhe zgjedhjet. Kështu që këto e në dy punktit që dy pika dërshemë që dushë më koncentru shumë, sidomos gjedit e reja që do të ndodhin. Ne do të jemi së bashku, do të përcelim, dhe me siguri se do të jeshtu shumë herave tjera dhe premteve tjera. Shumë falemnerë, Salush, edhe falemnerë për mështetjen për ju, që i na jepni ne si komunitet, edhe frymëzimit, mote edhe dëshirën e mirë që ju keni çdo herë që na ju kërkojmë nevojë, që ju kërkojmë ndihmë, sepse këto gjëra dojnë është punë vullnetare edhe është punë që na bën për komunitetin edhe është për ne, për fëmijët tonë, për të ardhmen me vazhdu një traditë. Kështu që faleminderit shumë edhe për ju. Mender qofsh, ne këtu pra kemi edhe disa minuta për fund, dëgjojmë një pikë muzikore dhe kthehemi për ta përfunduar këtë program të bukur. Nuk thom për herë të fundit, sepse nuk dihet hala, para se dalë në studion re, mirë po nashta e para fundit. Deri atë dëgjojmë pak muzikë. Just move on.
do të më qesh Dashur moj Për qëfim të kuar Më ke dashur Të kam dashur Ashtë nuk jemi ne U shumë shpajtor Unë nuk I ti Dashur më vonde Skarë Shumë kanë një bukurej, ndoshta një dit, kjo shumë është një këngë për shumë dhe ka një mesasht mirë. A lush dhe ju ishit në intervjist me Bujarin, pro. Unë isha ka i shikoja, më ndëgjoj nga kontrolimet pak, e, kasetat, arkivës, audio kasetat e viteve 80-a, 90-a, Ato do t'jen, ato do t'jen në Radio Lindje. Në Radio Lindje. Në Radio Lindje ashtu pro ndryshëm domon. Në Net Radio do t'dëgjoni ato shumë shpejt pas disa javë. Atëherë këtu mritëm deri në fund. Kësaj javës, javën tjetër me siguri do të punojmë nashta për herën fundit në këtë studio këtu. Edhe kështu që kalum bukur. Java ishte mirë. Ju kalu të bukur, ne kalu të bukur, bujari ishte mirë. Kjo ditë shumë e madhe pra për ne, edhe dita fundit e Radio Lindjes në premtën tjetër. Kështu që ne përfundojmë Shqip dhe mastaj përfundojmë me tushën norvegjisht. Shqiptar, ku do që jeni? Natën e mirë. Radio Inter FM sendinge në shlut, ansvarli redaktor Vardogan Gürsel o Alush Balici. Henne del ser kan sendes til Radio Inter FM postbox 20 Grefsen 0409 Oslo eller på mail interfm@online.no. Vi är tillbaka imorgon klockan 20. Och då kopplas det till Latinamerika och lycka till.